Vazhdon prishja e objekteve pranë zonës së liçenit në Tiranë. Inspektorati ndërtimor urbanistik kombëtar ka vijuar punën për të pastruar sheshin ku do të ndërtohet unaza e madhe. Në këtë fazë të parë do të rafshohen rreth 29 objekte, me së cilave ka dhe nga ato të cilat janë të pajisura me dokumentacion të rregullt, si dhe të tjera të cilat ndodheshin në fazë legalizimi. Sipas zëvendës kryeinspektorit të Inuk Albani Seri, aksioni pritet të përfundoj brenda këtij muaji. Në kuadër të zbatimit ligjshmërisë për hapjen e ndërtimeve për dhëshemin e ndërtimeve pa leje në Unazën e Re Tiranës, vazhdon aksionin për prishjen e gjithë objekteve që ndodhen në trasen e kësaj rruge. Janë rreth 29 objekte vetëm për segmentin nga komuna e Parisit deri ke rruga Elbasanit. Të mallësive të ndryshme, objekte 3-4-4, 5-4, lokale, shtëpi banimi, dhe gjitha këto do të ekzekutohen në mënyrë të tillë që të hapet rruga këtij investimi. Zëvendës kryeinspektori i Steri sqaroi se të gjitha ato banesa që janë ndërtuar konform ligjit do të kompensohen, ndërsa për banesat që nuk janë të pajisura me leje, do të procedohet në bazë të ligjit. 29 objekte të cilat do të prishen janë kryesisht banesa të qytetarëve, të cilët kanë ndërtuar shtëpitë e tyre në këtë zonë. Aksioni ndërtimorëve në zonën e liçenit ka nisur një ditë më parë, ku janë nshtruar fadrumave 4 lokale dhe 3 lavazhe, dhe do të vazhdojë edhe gjatë ditëve në vijim.